Të dashur miq të emisionit Këndi i Diskutimit, ja ku takohemi si çdo javë dhe sot për të trajtuar një temë tjetër, e për sot kemi vendosur që të flasim për adhurimet dhe mënyrën se si duhet të kujdesemi për adhurimet tona të përditshme që i bëjmë. Të flasim kryesisht për namazin, sidomos namazi me xhamat, por edhe për adhurimet të tjera gjatë këtij emisioni, ndërsa me ne në studio është hoxha, respektivisht hafëzi Shaban Murati. Mirë se vjen hoxha. Mirësi, Gjim, faleminderit për ftesën. Hoxh, para se të trajtojmë detajet përveshme të temës, doja t'ju pyes, çka do të thot t'jesh njëri fetar, praktikues i fesë? Vetëm të deklarosh se je profes, të thuash shahadetin, apo ka diçka më shumë këto? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, o ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Falenderojm Allahun e madhruar, prej tij ndihmë dhe falje kërkojm. Salavatet dhe selamet ja dërgojm pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të jesh fetar, do të thotë nuk është thjesht një fjalë e cila vetëm duhet të thuhet për mes gjuve tona, dhe pastaj do thot të jemi të lirë apo të veprojme qka na mendojme dhe qka na dëshiron në vetja jonë. Mirë po, vetë shahadeti është një platformë, është një deklarat e cila në vete përfshin do të tërë ato obligime që Zoti na ka obliguar me to, gjitha ato porosi që Zoti në ka përësit me to. Dhe dhe të është një deklarat e cila në vete përshin komplet jetën tane, përshin komplet dhe të thotë është një sistem i jetës që besimtari duhet të menagjoj jetën e ti, apo të zhvillaj jetën e ti, që ashtu që Zoti ka përësit dhe që që parashe kjo deklarat islame. Për këtë arsye, Allahu Gjelle Gjelaluhu vazhdimisht ka kërkue prej neve në nështrem ndaj ti, në nështrim ndaj porosive dhe ndaj urdhrave të Allahut, idh kale lehu rabbuhu eslim, kale eslem të li rabbil alemin, dhe përmend fjalën e Ibrahimit a.s. kur Allahu Gjelle Gjelalu i ka thonë Ibrahimit a.s. në nështrohu, dhe Ibrahimi a.s. i është përgjigjë Allahut, eslem të li rabbil alemin, dhe i jam nështruhe plëtsisht Zotit të botrave. Dhe fjala islam dhe fjala musliman, është që t'ja dorëzosh komplet jetën tënde e islamit, do të thotë jeta jote të jetë në përputhshmëri me atë që na porosit islami. Dhe më njëherë pastaj pas shahadetit është shtyll tjetër e fesë që është namazi dhe njerëzit ato e falin ashtu si duhet, por në situata dhe rrethana të ndryshme. Por cila është vlera e faljes së namazit me xhamat? Ska dyshim se prej i gjërave më të rëndësishme pas shahadetit, pasi që deklarohemi si musliman, është çështja e namazit. Dhe këtë çështje Zoti e ka veçue edhe në atë moment kër e ka obligu e ka veçue. Ne edhim se namazi nuk është obligu si kurse obligime tjera për mes Gjibrilit, që ja ka sjell dhe të të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shpalljen dhe i ka tregue që kë obligim është bë farz. Donë kjo qështje është bërë farës për muslimant, mirë po Allahu Gjelle Gjelale hu e ka ngrit pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem në qjel, në qjelën e fundit dhe do të tëtja ka obligue namazin. Do të tëtë namazin... Kjo konsideruat si dhurate veçanë. Kjo është një gjë specifike për namazin, dhe për këtë arsye, djetartë kanë thonë se besimtari kër e bërë namazin, është një ngritje ti shpirtërore, tek Allahu Gjelle Gjelalu, do të të është një loj me jaraji, ashtu qysh edhe Allahu Gjelle Gjelalu ja ka obligue pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj gjëja më e rëndësishme për besimtarin, pasi që deklarohet si musliman, është që të kujdeset ndaj namazit. Pastaj do të thotë, Allahu Gjelle Gjelalu i ka bëhe obligim që t'i falmi 5 kote namazit, dhe këto 5 kote namazit në ka porosi që mundësisht t'i falmi me gjemat. Për arsye se namazi me xhamat ka një vlerë të veçantë, është një porosi shumë e madhe që për fat të keq ndoshta shumë prej neve e neglizhojnë. Po, edhe mund të falen të gjithë me xhamat, të dy xhenit?
normal, situatë, edhe vetëm në xhami apo si? Edhe namazi me xhamat është porosi më e veçantë për meshkujt, sepse do të thotë zakonisht shkohet në xhami për të falë me xhamat. Po. Dhe do të thotë Allahu xhalla xhelalu nuk është një çështje shumë e lehtë me një gatje gjithmonë vazhdimisht. Janë namazet do të thotë që është errësira, namazi sabahut, namazi yatsis. Janë do të thotë për këtë arsye Allahu xhalla xhelalu nuk e ka nuk po them nuk e ka obliguar apo nuk e ka porosin në mënyrë veçantë gjinin femrore, jo nga privimi për atë problem që ka namazi me xhamat, mirë po për shkak do të thotë rrethanave dhe natyrshmërisë së femrës, për këtë arsye, edhe ajo nëse shkon dhe e fal me xhamat, ka as problem tek Allahu, ashtu sikur që e fal namazin me xhamat burri në xhami, mirë po do të thotë porosia i dedikohet veçanërisht gjinisë maskullore. Po. Dhe femrat nëse falin namazin në shtëpi, mund ta falin edhe ato me xhamat në shtëpi, edhe kjo llogaritet namaz me xhamat, mund ta fal për shemb nana me vajzën e vet, motrat së bashku, kunatat së bashku, do të edhe ta falin namazin me xhamat në shtëpinë e tyre dhe kanë vlerën e namazit me xhamat. Po, dhe kur po përmendni ardhjën e obligimit të namazit për besimtarët, më njëherë na vjen ndërmendje atë kohë, atë periudhë të Muhamedit alayhis salam dhe sahabëve, shokëve të tij. Shokët e tij si e morën këtë obligim, si e pranuan, pastaj edhe preferencat, pastaj për të falur me xhamat e kështu me radhë. Namazin me xhamat, normal shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kanë kushtuar një rëndësi të veçantë. Dhe kanë qenë shumë të kujdesshëm që asnjë namaz pe namazit mos të shkojë hoç në xhami. Sa që ka ndodhur, do thotë në kohën e Abdullah ibn Abbasit, thuhet që Abdullah ibn Abbasi vazhdimisht i ka ndajt gati namazin me xhamat në xhami. Dhe në një moment kur ka debatuar me Havarisht, me një sekt, do thotë me një fraksion, edhe e kanë vanuar ata, do thotë në debat. Edhe e ka dërguar njëri, ka porosit, ka thonë, thuj le të mpresin, mos ta nisin namazin me xhamat pa ardhur. Do të çaj i kujdesshëm që ka qenë. Normal, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të motivum nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jemi të motivuar edhe ne tani, sepse janë ato fjalë edhe tek ne. Domosdoshmërisht, patjetër, dhe kanë qenë do të motivum edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë më të thirrurit për ta praktikuar sunetin e pejgamberit të parë, se cilët kanë ngarue në praktikimin e porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që tregohet se nëse dikush ka pas ndonjë problem, ndonjë tëlash, apo ka qenë i shtyrë në mosh dhe nuk ka mujtë do të me qëndruhe në saf, e kanë marrë dy vete, e kanë kapë më tonë për kraj, njërë në njërë nënë dhe tjetër në njërë nënë dhe kanë vendosë ato në mes që mu pështet ka pak në ata edhe do të me qëndruhe në namazin me xhamat. Për këtë arsye, është të çuditshme dhe është pak e rëndë, është për neve, do të thotë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili nuk ka prezantuar në namazin me xhamat, e kanë llogaritë që nuk i ka punë mirë me fe. Dhe zakonisht do të thotë i kanë diktuar apo i kanë zbuluar do të thotë munafik dyftyshat në çështjet e prezantimit në namazin me xhamat, sidomos do të thotë në namazin me yatsis edhe në namazin e sabahut. Se në ato dy kohë janë më të preferuara për të falur me xhamat apo? Shpërblimi i tyre është më i madh, mirë po ai i cili nuk e ka bashkëpunim dhe pak ka lajka në praktikimin e fesë dhe është pak label, është pak i dyshimt, zakonisht do të thonë këto dy namaze priton dhe nuk prezanton për arsye se janë namaze dhe sidomos në atë kohë nuk ka pas ndriçimin e tash që e kemi. Dhe ka mujtë do thotë mu përvjedh, ka mujtë do thotë me ik, ma let, edhe mos më diktu fare, nuk e ka pa kërkosh, edhe nuk e ka pas përqatë. Për këtë arsui, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ath kalus salati alel munafikin, salatu lë fejri wal isha, ka thonë, namazi më i rëndë për munafikat, është namazi i sabahut, edhe namazi i yatsis. Andaj do thotë, shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thotë që ata që s'ka prezentue në namazin me xhamat në xhami me ta, e kanë llogaritë se ose e kanë llogaritë si dyshim diçka,
ose do thot e ka llogari që nuk i ka punë e mirë me fe. Po. Hoxh, derisa është kaq i rëndësishëm namazi me xhamat. Çfarë porosie edukative na jep ky lloj namazi? Para se me dalë të kjo pytje, ndoshta betëm pak të këqështja e praktikimit të shokve të pejgamberit dhe të selevve të parve në qështjen e namazit me gjemat, është mirë që t'i sjellim pak disa shembuj, në mënyrë që t'jemi edhe ne, t'na motivojnë edhe neve, ku për fat keq dhe për të ardhë keq, dhe thotë sot ne si besimtarë, nuk e kemi të qarë dhe nuk e kemi kuptu, apo nuk jemi do thotë, nuk jemi vigjilent ndaj porosive që Zoti i ka dhënë për namazin me xhamat. Dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thash i kanë qëndruar do të thotë kësaj besnik dhe vazhdimisht kanë qëndruar në namazin me xhamat. Mm-hmm. Saqë edhe prej selevëve të parëve tan kanë qenë shumë të kujdesshëm që të rrinë gati namazit me xhamat. Njëri prej tregojnë se njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka prezentu në betejën e Bedrit, do të thonë kanë qenë të veçantë shokët e pejgamberit që kanë prezentu në betejën e Bedrit, dhe që ju të qujtë edhe Bedri, ju të qujtë ata cilët kanë prezentu, e i ka thonë djalit vetë kjo shokë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë, e fale namazin me gjemat? Ka thonë po, ka thonë e zonet të këbirin filestari, tha jo, tha pasha Allahin, tha, çka të ka hub me tekbirin fillestar është më lehtë se sa më të pas hub dënjaja dhe çka ka dhe çka ka në të. Dërsa prej selevëve, prej atyre që është dalluar dhe kemi do të thotë gjurmë të Said ibn Musayyib, njëri prej të parëve tonë dhe prej adhuruesve të mëdhaj, thotë 30 vite, thotë nuk ka ndodhë që të thotë muezini hayya ala sala e janë namaz e unë të jam jashtë xhamis. Onë gjithmonë ka qenë mrenda në gjami dhe thot nuk e kam pa thot kokën e njerëzve, që nën kupton se gjithmonë ka qenë safin e parë, nuk e kam pa kokat e njerëzve. Dhe një tjetër prej selebëve, që e ka godit një gjysëm paralize, dhe kur e ka ndëgju e ezanin, i ka thonë aty në familjarë, ka në kapnum edhe qënum në gjami ta falin e mazin me gjemat. E i ka thonë, të je i arsyetum, sepse smundja është arsye për mos më prezentue në namazin me gjemat, ka thonë ti i arsyetum, ka thonë qashtu është qysh po thoni, po që kam i bo që e kom dëgju e zonin, qysh mos më i përgjith, thirje se Allahu Gjelle Gjelalu, ose njani prej seleve në natën edhe në rris, në natën kër ka hi dhondër, kër o qunë sabah, do thotë ka marrë avdes, është pastru ka marrë avdes dhe ka shku e ka zonë namazin e sabahit me gjemat. Dhe i kanë thonë ti edhe në qitë natë, kanë thonë po prezenton në gjami në abazë me gjemat, kanë thonë, sikur i kanë thonë një pak një liri, apo një arsyetim, kanë thonë kjo selefi, kanë thonë pashallajnë grue keqë është aja e cila të pengon pej namazit me gjemat. Andaj shok të pejgamberit sallallahu dhe generata pas tyre, kanë qenë shumë të kujdesshëm që të prezentojnë në namazin me gjemat. Sigur që gjithashtu Said ibn Musayyib ka thonë kush i rën gati 5 kohëve të namazit me gjemat, e falë me gjemat, ka thonë e ka mbush tokën edhe detin me adhurim. E ka mbush tokën edhe detin me adhurim. Andaj do të thotë kjo nuk është çështje e thjesht, nuk është çështje, sidomos pastaj shpërblimet që ndoshta mund t'i cekim, pastaj shpërblimet e mëdha që Zoti i ka përgatitë dhe e ka dalluar namazin me gjemat nga namazi do thot individual, po edhe dobitë mëdha që janë do thot në kur e falmi në namazin me xhamat, sekretet, urtësitë, pse Zoti e ka obliguar apo e ka porositë do thot vete, po namazin me xhamat. Trajtim në vete. Ishim të duke folur pra edhe për atë aspektin edukativ që na ofron namazi me xhamat. Çështja e namazit me xhamat do thot është një shkollë në vete. Do thot e edukon besimtarin, spari do thot e edukon besimtarin që të jetë rri gati termineve. Do të jetë ta maj fjalën. Namazi me xhamat është për një moment mund të ikë. Për 2-3 minuta, do thot 5 minuta nëse nuk je i preciz në kohë, ai mund të ikë edhe ikë shpërblimi i tij. Ikë edhe, do të ikë shpërblimi ti, po edhe nëse vanohesh edhe zen ka fundi,
sa ke zon pe namazit qa që dhe kime pas shpërblimin. Pa. Jo sikur ai që ka shkue në fillim në i pari. Do të prej gjërave edukative që ti jep namazi me xhamat, është se të mëson çështë termineve dhe premtimeve dhe fjalëve që ti jep e që ti i jep me unite gati. Kjo është njëra prej gjërave që shumë kemi nevojë sot, ne sot në ditët tona, kur jemi do të thotë në vende, sidomos në vendet perëndimore, e kur vin mërgimtar bashkëdhëtarët, e kur ne do të thotë i ajop me një fjalë edhe mbas një orë ose mbas dy orë ose mbas tri orë i dalmi në premtim apo në fjalë, thotë jo thotë tenaçje, thotë ku jetojmë nuk ashtu, nëse thotë ekip e ki terminin, thotë terminin vjen çat kohë. Po kjo është islame, kjo është feja jonja. Mm-hmm. E namazit dhe me xhamat ta jep këtë edukat që ti të jesh do të thotë i kujdesshëm. Pastaj do të thotë namazi me xhamat të edukon që ta jap modestin, që është njëra prej vlerave të mëdha të moralit të muslimanit. Pse ta jap modestin? Po kur shkon ti namaz me xhamat dhe kur lidhesh me besimtarët aty ku mundsi më kon afër kryetarit, ki mundsi më kon afër arsimtarit, afër profesorit, profesori ka mundsi më kon afër njeriu të thjesht bujkut. Ka mundësi do thot e bën një lloj barazimi, edhe ty e do thot nëse je ti intelektualisht më ngritur, megjithatë do thot ta jap një modesti, edhe të bën barabart me tjerët, sepse në namaz me xhamat kur falen nuk ka dallim, do thot nuk ka safi i parë do të më kon këtë udhëhecsa edhe këtë do thot përveç te imamit që do të më kon ata që janë do thot din dhe din me ndërhyje, din do thot me korrigju imamin, din me zavendësu imamin nëse imamit i shfaqet ndo një rast, do të thotë emergjent apo diçka, për ndryshe do të thotë namazin me xhamat ka vlerë çaj që shkon i pari, pa marë parasysh çfarë grade ka, çfarë shkallë ka. Dhe ka mesazhe unifikimi. Po, mesazhe unifikimi, mesazhe do të thotë barazije, mm-hmm. mesazhe të halleve, dërteve, muslimanve, mm-hmm. bojar me të vërtet kur e shë një xhamat që o vazhdimisht do të thotë vjen në xhami, e kini kujdes dhe qanë dhe i ti. Edhe gjithmonë një moment mësë me prezentuaj, me një rëthu, e ku shkoj filani? Ka, mos i ka dollë në një punë, mos i ka dollë në një... Po, filon kujdesi, interesimi me ta, në fakt filon, ndërsa ti, nësa momentin kur ti nuk prezenton në gjemat, apo rallohesh dhe nuk prezenton, ne jemi njerëz. Pa. Dhe obligime dhe një amika jetës në bënd që mi harru gjanat. Nështë ta një ditë tim kujtohesh muhe që nuk je. Herën e dytë, ditën e tretë, ditën e katër, dikur më delë prej menve fare, apëton, për personin që nuk po prezenton gjami, pse jemi me obligime me ngarkesa. Pa. Andaj do thotë namazi me gjemat të dukan që ti do thotë sjell, do thotë ose sharon, ose halët dertet e muslimanve e njef dikan. Njifesh me dikon, shpesher ka ndodhë që një kushëri pak më të lartë ose një akrabo, që une nuk e kom një fare, ka fillu me arë në gjami, në masërë, e pyt, prej nga je, jam filani, fisteki, kur delni do të të afort njëni me tjetë, që po mos të ishte gjamia, namazin me gjemat, nuk do të kishte ndoshta mundësime me taku edhe me njoftë edhe mu afru me ta. Ka të mira plot dhe sigurisht që ndihmon edhe në stabilitetin fetar, kur vazhdimisht e jemi në gjami, por do dohet të pyës hoqë, a ka ndikuar pandemija të besimtarët për prezantim në gjami për namazin me gjemat? Them drejtën fillim, kur kemi fillu, do të mas pandemis, kur fillu mu afë gjamiat, ishte një zbejhe madhe në namazin me gjemat. Ani pse, do të thotë, ishte një gzimi madhe. Po, i kishte marrë malin njerëzit. I kishte marrë malin njerëzit për prezentimin në gjami, por frika ndaj do të thotë, smundjes, ndaj virusit, i bënte njerëzit që të qëndrojnë në përshtëpijat e tyre. Ishte një zbejhe bukur e madhe, e prezentimit të besimtarve në namazin me xhamat. Edhe ndoshta edhe kjo është njëna prej arsyeve të mos prezentimit për shkak të frikës ndaj smundjes apo diçka. Sidomos tani gjenerata e vjetër për arsye se do të thotë më shumë që prezantojnë në namazet me xhamat janë më shumë janë gati gjenerata e vjetër. Ne e tritë, sikur pak e kemi neglizhu këtë punë, ndoshta edhe obligimet edhe do në ngarkesat e jetës, mirë po me gjitha ta do të thotë që do të ishte e kundër ta, plakit do t'i lejohaj, ndoshta mos me prezentu në namazin me xhamat, për shkak të pleçnis, e neve nuk do të tolerohaj kjo, mirë po edhe kjo do të thotë e ka bëtë vetën, mirë po tash ka filluet do të një stabilizim.
ka fillu të dhe njerëzit i kthehen, fillimisht me, do me, duke ju përmbajt edhe regullave, edhe, do thot, porosive që janë në lidhje me qëndrimin në xhami, tash po thuaj se është krijuar një stabilitet i mirë në xhami, ka prezant dhe pjesëmarrja është e kënaqshme, duke ka hapësirë edhe për më shumë. Ka hapësirë edhe më shumë dhe ne nuk jemi të kënaqur, si hoxhallar, edhe si prisa fetar, nuk jemi të kënaqur me prezantimin me numrin e prezantuesve në xhamat. Kur jemi të kënaqur, atëherë kur do të thonë në namazin e sabahut, e mbushet xhamia me xhamat, atëherë jemi do të thotë jemi të kënaqur edhe mendojmë inshallah se i kemi punë mirë dhe jemi në rrugë të duhur. Sigurisht. Mirë, kemi për të folur edhe për adhurimet e tjera. Tani shikues ndashur, ne shkputim vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të përmendur disa adhurime të tjera në kuadër të këtij emisioni. Po flasim me hoxhën Shaban Murati këtu te këndi i diskutimit për adhurimet dhe kujdesin që duhet të kemi për to. Hoxh, cilat janë adhurimet tjera që duhet përkushtuar më shumë? Nuk e di nëse kam drejt them, cilat janë adhurimet që janë pak në krizë sa i përket praktikimit të tyre? Adhurimet të cilat besimtari duhet në kujdeset më shumë dhe në fakt do të thotë janë ashtu siç po thua dhe janë në krizë, dhe jemi të pakujdesëm dhe pakujdesim ndaj tyre, mbi gjitha dhe në krye të tyre është leximi i Kuranit. Është, do të thotë, prej adhurimeve që besimtari nuk bën me kalue. Një ditë pa lexuar bilaspaku një faqe të librit të Allahut xhalla xhelalu. Dhe duhet të bëjmë thirrje të vazhdimisht që besimtarët do të mësohen, besimtarët ton nacionalitetit ton të mësohen me lezue Kur'anin në gjuhën në të cilën ka zbrit Kur'ani. Dhe sepse ajo është ibadet. Edhe është mundur. Po, dhe çdo xhami është e hapur dhe jemi edhe nuk ka lidhje edhe mosha, vetëm se është vendosmëria, interesimi. Ne kemi shumë prej xhamatit që në moshë 60 vjeçare, edhe më të shtyr e ka mësue leximin e Kur'anit dhe sot do të thotë lexon, edhe është shumë i përpjekur dhe nuk në brenda çdo muaji e bën nga një hatme që ndoshta edhe ne në përgjithësi jemi të mangë në këtë. Do thotë leximi i Kuranit është prej ibadete, prej adhurime që e mban gjallë zemrën tonë, e mban gjallë imanin ton, e mban gjallë lidhjen tonë me Zotin ton, sepse leximi i Kuranit është bashkëbisedim me Zotin ton. Në fakt ato janë fjalët e Zotit. Që ti do të thotë përmes, ti po bisedon me fjalët e Zotit, ti po i drejtohesh Allahu Xhelle Xhelalu, ti do të thotë po e lexon mesazhin hyjnor, mesazhin e Allahu Xhelle Xhelalu, e nuk ka adhurim më të madh pas farzeve që i kemi sesa leximi i Kuranit. Për këtë arsye edhe shpërblimi për leximin e shkronjës së Kuranit është i madh shumë. Mos flasim do të thotë për një ajet ose për një faqe që e lexojmë. Mbi gjitha stabilitetin që ta mban leximi i Kur'anit dhe do mbajtja e lidhjeve me të është njëri prej faktorëve më të mëdhaj që krijon një stabilitet në fen tonë dhe në jetën tonë, dhe s'ka dyshim se edhe bereqeti në atë shtëpi që lexohet fjala e Allahut ka me qenë më i madh, dhe mirësitë Allahu xhalla xhelaluhu do thotë ka mi derdh mbi atë familje, mbi ata rob, mbi ata antar të cilët vazhdimisht janë do thotë në lidhje me fjalën e Allahu Xhelle Xhelalu. Po. Pastaj kjo është e para. E dyta njëna prej atyre që në fakt do thotë jemi të pakujdesshëm ndaj saj, është edhe përmendja e Allahu Xhelle Xhelalu, dhikri, që është njëna prej ibadeteve madhështore. Dhe dhikri është prej gjërave që ne nuk na kërkon neve ndonjë formë të veçantë ose ndonjë me pas abdes ose me qenë ullën apo në këmbë, në çfarë do forme,
Alladhina yadhkurun Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allahu ka i ka përmend besimtarët e mirë, cilët janë ata të cilët e përmendin Allahun xhalla xhelalu, e përmendin ulën, e përmendin të thotë në këmbë, e përmendin edhe kur janë të shtrirë. Do në çdo gjendje. Dhe dhikri është prej faktorëve të mëdhaj që të krijon stabilitet në fe. Pra, dhe është mburuja më e madhe. Që u bë shumë thirrje gjatë ditëve të Dhulhijhes kur e kishim që të shtohet sa më shumë, por ai është i nevojshëm dhe i rëndësishëm edhe çdo ditë tjetër apo. Çfarë ashtu, pra ditët e Dhulhijhes dallohen me përmendjen e Allahut, domethënë është specifike këtyre ditëve që ta shtojmë dhikrin përmendjen e Allahut xhallahu xhallahu. Mirpo, dhikri është i nevojshëm gjatë të jetës dhe mburuja më e fuqishme, për besimtarin, për problemet që i ka besimtari, për sfidat që i ka, për sulmet që i ka besimtari, nga të ligat, nga të këqit, nga shejtanët, nga xhinët, dhikri është mburoja më e fuqishme. Prandaj edhe quhet ai libër, mburoja e muslimanit, që e kanë pothuajse secili, prej besimtarëve, pastaj do thotë në veçantë duhet të jemi të kujdesshëm ndaj dhikreve, të cilat janë do thotë të cilat këndohen në vende të veçanta ose në momente të veçanta, për shembull dhikret pas namazit që bëhen, do të subhanallahu 33 herë, dhe kjo do thotë duhet të jetë të bëhet me zemër, me shpirt. E shoh në shumë prej neve besimtarëve prej xhamatit kur bëjmë dhikrin pas namazit, do thotë e kalojnë shumë në farë formë shkelë shka e kalojnë. Vetëm subhanallahu. Kjo nuk është forma e dhikrit. Forma e dhikrit kur thotë subhanallahu, alhamdulillah, Allahu Akbar, do me shpirt dhe me zemër. Po, kjo do thotë lu ndikimin e vet. Kto janë dhikr, pastaj dhikri i mëngjesit, dhikri i mbrëmjes, do janë shumë të rëndësishme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush e këndon të spidohen, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Kush e këndon kur të bin me fjet, është mbrojtje në Allahu derisa të zgjohet. Kjo është çështje e madhe. Ti do thonë xhum je i paaft për veten tënde. Kujna ja ke dërzu vetën, Zotit tanë, me qka e ke knu një lutje një ajet të Koranit në fakt, që do të thotë ti e ke kriju një mburoj. Shejtani mundohet me të sulmun këto momente, kër jeti i pavë dhe kër jeti do të thotë në gjumë, pa vedije, Allahu Gjellegjenet ka porosin me knu e këtë të spidohen, do të thotë ajet i kursin, që ajo është mburoj edhe shejtani nuk guzo me të afrue. Ka thonë është mbrojti në Allahut kër shëknon deri sa zgjohet, ndërsa kër shëknon kër zgjohet, është mbrojtje në Allahu derisa të binë me fjet. Çfarë garancë më të madhe kiti për të? Edhe mos e bëj modern, fare, i mbrojtje në Allahut. Leximi i Kuranit dhe dhikrit. Do të kalojmë tani tek disa adhurime të tjera, tani po afrohemi edhe disa ditëve të agjërimit në muajin Muharram. Cilat janë këto ditë? Ska dëshim se muaj Muharram është prej muajve të shajt. Dhe është prej muajve të vlefshëm dhe prej muajve që pejgamberi sallallahu alajhi ka porositë do thot agjërim për të. Dhe ka thonë do thot agjërimi më i mirë pas Ramazanit është agjërimi i muajit Muharram. Doni ditëve të muajit Muharram. Në këtë muaj është një specifikë e veçantë dhe është porosi më e veçantë që të agjërohen dita e 10 e muajit Muharram, që duke ja bashkangjit me ditën e 9 ose edhe me ditën e 10, me ditën e 11. Po. Dhe specifika e kësaj është, e kësaj dite është se Allahu xhalla xhelalu ka treguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhalla xhelalu e ka shpëtuar Musain alaihi salam nga faraoni në këtë ditë. Do të ka ndodhë një fitore e madhe për besimtarët, për Musain alaihi salam dhe për besimtarët, dhe ka qenë një disfat e madhe, dhe Allahu i ka rahatue besimtarët, Musain dhe besimtarët e ti, prej një zullumqarit madhe në këtë ditë. Andaj do të thotë, kur fiton diçka të madhe, edhe kur e largon një padrejtësi të madhe, një zullum të madhe, s'ka dëshim se është koha për minjorja, edhe është koha për festë. Dhe zakonisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kujdesshëm që edhe në momentet e festimit apo ka qenë do të thotë prej udhëzimit tij që festën ta bëj me adhurimin e Zotit. Do të thotë ata ka porositë që dita 10 e muajit Muharram
të festohet duke adhuru Zotin. Qysh të festohet? Të festohet me agjerim. Të festohet me agjerim dhe ka thonë, do të na ka tregu se agjerimi i kësaj dite gjithashtu e ka një vlerë të veçantë si shpërblim, përveç që është fest për muslimanët, sepse ne jemi këtë fe tonë që e kanë pas edhe Musaj a.s. edhe besimtarët e Musajit, dhe në gjithë pejgamberët e kanë pas një fe, dhe gjithë besimtarët që kanë shku pas pejgamberëve kanë pas një fe, nuk ka do thot feja e Musajit, feja e Muhammedit, andaj do thot pejgamberi sallallahu a.s. e ka të regu edhe shpërblimin e agjërimit të kësaj dite, ka thonë agjërimi ditës të 10 të muajit Muharrem, shpresoj tek Allahu Gjelle Gjelalu që t'i shlyej mëkatet e një vitit të mëhershëm që e mba. Në ka një vlerë të veçantë, edhe është një mirënjohje ndaj Allah, një falendrim ndaj Allah për atë dhuratë që ne e ka dhënë, dhe fitoren e madhe që e ka pas Musaj alisam në këtë ditë me besimtarët, dhe disfatën e madhe që e ka pas zullumqari apo kriminali asaj kohe që ka qenë faraoni. Mirë, Hoxh, a ka keq kuptime të mënyrës e manifestimit të këtyre ditëve? Të agjërimit të kështu me radhë? Po, ka keq kuptime, zakonisht do të thotë shijat, ose do të thotë ne jemi të thirrë që të zbatojmë porositë të pejgamberit dhe të ecim rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të thotë porositë që janë për me agjëru këtë ditë duhet me kuptuar mos besimtarë se nuk lidhet me ato që i kanë do të thotë ditë e Muharremit, do të thotë që i kanë dervisht edhe që i kanë shijat, ato nuk lidhet me to, do të thotë. As nuk lidhet me kremtimin apo për me bë diçka të veçantë, sikur që ka qenë do të thotë bërja e ashureve, do nxirja e grunit në këto ditë, edhe si lloj manifestimi, do të thotë e kanë keq kuptuar njerëzit dhe do të thotë kanë bë vepra të cilat nuk janë sipas traditës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ajo e cila është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është agjërimi i kësaj dite, duke shpresuar në shpërblimin tek Allahu dhe duke ja bashkangjit do të thotë ditën e 9-të dhe 10-ën. Në forma e agjërimit të kësaj dite është ose ja agjëron ditën e 10, ditën e 9, 10-ën edhe 11-ën bashkarisht, kjo është më e mira. Ose ja agjëron 9-ën edhe 10-ën, edhe kjo është do të thotë prej të mirave, ose 10-ën edhe 11-ën, ose edhe nëse agjëron vetëm ditën e 10, prap është në rregull. Mirë, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shkak se edhe hebrejt, jahudit e kanë festuar, dhe pejgamberi kur ka shkuar në Medinë i ka gjetë duke festuar këtë ditë. Ka thonë, çka është kjo ditë që festoni ju? Ka thonë, ne festojmë për arsye se këtë ditë Allahu e ka shpëtuar pejgamberin tonë Musajin me besimtarët nga faraoni. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, na jemi më primar edhe më të thirrur që më ndjek, do të thotë, edhe me festue shpëtimin e Musajit alajhissalam, edhe ka porosit pejgamberi sa që të agjërohet këtë ditë, mirë po për modallu nga ata, por mos më thon pejgamberi se ti po ti apo shek po shkon katrogu jon, apo thon edhe ka çare speki panangunëve, ka porosit pejgamberi sa që me agjërua një dallim të vogël me bë, me agjëru ditën e 9 apo ditën e 11 apo të dyja të treja së bashku. Dhe Hoxh, cili është mesazhi për fund sa i përket kujdesit që duhet kemi për adhurimet? Adhurimet janë neve me në mbajt stabilitetin në fejën tonë. Dhe sa ma lartë të jemi, sa ma lartë adhurime jemi, aqë më rrezik jemi sa i përket imanit tonë, sa i përket do të fejës tonë. Vetëm me adhurime ne arrim të nënshtrojmi egon tonë, të nënshtrojmi epshin tonë, të mbizotrojmë atë. Vetëm përmes adhurimeve. Dhe vetëm përmes adhurimeve krijojmë një mburoj të fuqishme mes sulmeve të dreçneve, mes sulmeve të djajve, mes sulmeve të ligave dhe vetëm përmes adhurimeve e ushqejmë shpirtin ton edhe zemrën ton. Nëse trupi ka nevojë për ushqim dhe ne jemi të kujdesshëm, le ta dim se shpirti është shumë i varfër, shumë është i uritur nëse nuk e ushqejmë ato me adhurime. Andaj ushqimi i shpirtit janë adhurime. Mbi në kokën e tyre është namazi. Në kokën e tyre është namazi. E mbrenda në namaz, porosia më e madhe është që të falet namazi me xhamat. Porosia më e madhe
është që të falet namazin me xhamat. Andaj ju bëjmë thirrje vëllezërve besimtarëve, muslimanëve dhe hoxhallarëve gjithashtu, që të jenë të kujdesshëm në prezantimin në namazin me xhamat në xhami. Nuk arsyetohet as imami i cili nuk prezanton, përveç nëse ka në udhtim, nuk është në vendin e tij, por ndryshe çndroi imami në shtëpi. Dhe thotë unë sot e kam pushim dhe mos dal do të thotë me fal namazin me xhamat kjo, mendoj që nuk është e rregull, nuk është në rregull. Po edhe xhamati, nuk ka diçka më të madhështore kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu vlerën e namaz me xhamat që ka thonë është më e vlefshme se sa nga përdallim nga namazi individual, më shumë se 27 gradë është më i lartë namazi me xhamat. Me na thonë neve është një punë e cila do të thotë paguhet 27 fish më shumë. Sigurisht a kemi me vrapu edhe me gjetë çat punë edhe me kry diçka për me arrit do të thotë më kanë ide për çat punë. Ose ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, falja namazit me xhamat të Yasis është sikur me falti ton deri në gjysmë natës vetëm namaz. Ndërsa falja e namazit të sabahut me xhamat është sikur mu fal të natën vetën. Nëse dikush më do të thonë ty e ke gjetë një punë e cila do thotë për 5 minuta është përblehet sa ndrimi i natës, sa gjysë e ndrimit natës komplet, a kishe me vrapu pas asaj pune? Nëse thot dikur se e ke gjetë një punë që për 5 minuta shpërblimi është do të tipet shuma e pare sa me punu gjatë të ndërimit natës, a kishe me vrapu mrapa asaj punë, sigurisht se po. Andaj do në qështja në mos me gjemat nuk është një gjë dytësore, nuk është një gjë që duhet ta neglizhojmë. Pastaj adhurime tjera që jo vetëm agjërimi farz, jo vetëm do të zeqati farz që është, mirë po, adhurime duhet të ishtojmë edhe ato që janë na file. Mundësia për me agjërue, si që ditët e hënë edhe të ajte, sidomos kur koha është, do thotë, e freskët, kur kohën e dimnit, pastaj do thotë namazi vullnetar, namazi i natës, në një reqate me falë, pastaj lëmosha që janë. Do thotë, besimtari nuk mbetet vetëm tek adhurimet, vetëm tek ato obligime që janë, obligime që janë mirë, po ishtën edhe ma shumë, sepse këto, do thotë, janë shej edhe janë, do thotë, tregojnë imanin tanë dhe dashurin tanë dhe ndaj Allahu Gjelle Gjelalu. Ka thonë pejgamberi, Allahu në hadithin kutsi, vazhdo në robi jim të afrohet e kënë me gjëra vullnetare, deri sa unë të duate. Andaj dashuria Allahut është do tëtë në vrapimin tanë pas veprave vullnetare, pas adhurimeve, e që elus me Allahun na mundësoj që t'jemi prej atyre që jemi robë të dejtë të Allahut, dhe adhurimet djeni se shpirtin e ushqenë, e ruinë, e kryojnë stabilitetin në fe, të forcojnë me iman, të mbushin zemrën tënde me shpresë tek Allahu Xhelle Xhelalu, ta bëjnë jetën tënde të lumtur, çdo problem që e kije në jetë, çdo sprovë që e kije në jetë, dije se adhurimet janë melmesa apo janë ilaçi dhe janë do të thotë hapi më i mirë, po, bari më i mirë për të shëruar këto probleme që na kaplojnë në jetën tonë. Faleminderit shumë, Hoxh. Zoti ju shpërblet, faleminderit. Ishte kënaqësi. Dashur miq, kjo ishte biseda e sotme. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbrëmje.